pas denoncimit të datës 28 korrik 2021, bërë nga pamfleti për shitjen e 100.000 ton naft bruto me ankant fiktiv me letra false, pagare me çmim 22% poshtë çmimit në bursë, ministrja Belinda Balluku shkarkoi drejtorin Gjambaz Flamur Mato. Ndërsa 2 ditë pas shkarkimit, më 3 gusht 2021 paradite, ish drejtori Flamur Mato është thirrur nga antikrimi ekonomik financiar i policisë fier për të pyetur lidhur me procedurat, ofertat dhe çmimet e referencës për shitjen e kësaj sasi e nafte. Burimet të sigurta kanë bërë medie për pamfleti se përveç vjedhjes në këtë ankand, ish drejtori Flamur Mato është pyetur dhe për njohjet e lidhjet personale me pronarin Friden Kuqi të firmës Europetrol Durrës Albania. Ish drejtori ka deklaruar se për këtë ankand ka patur urdhra nga deputete pushtetar qendror dhe lokal që këto 100.000 ton nafti ja jepte firmës Europetrol Durrës Albania. Po kështu më 10 prill 2021, vetëm 3 ditë para mbylljes së ankandit, një baron droge i lidhur me bosin Kuqi të firmës që përlau 100.000 ton naft, ka rrahur në zyrë drejtorin e shkarkuar Flamur Mato, duke e detyruar të vendoste çmimin e shitjes 22% më poshtë çmimit për një ton në bursë. Ankandi u bë më 14 prill 2021, vetëm me një pjesëmarrës që është firma Europetrol Durrës Albania, ndërsa njoftimi i saj si fituese pa konkurent u bë më 19 prill ose 6 ditë para zgjedhjeve parlamentare. Dosja e këtij ankandi pohetohet nga policia e antikrimit në Fier, ndërsa ish drejtorit Flamur Mato të marrë në pyetje në gjendje të lirë, i është bërë kufizimi i daljes nga Shqipëria dhe hyrja në zyrat e kompanisë Alpetrol. Grupi hetimor ka marrë indicie denoncimin që bëri pamfleti ku piknisja e aferës është shitja emergjente e kryer brenda 7 ditëve, kur afati kohor ligjor i çdo ankandi është 3 muaj. Shkelje tjetër e qëllimshme për të favorizuar firmën e paracaktuar blerëse të kësaj sasi e nafte është fakti se drejtori Flamur Mato nuk e ka publikuar njoftimin e ankandit në buletinin e APP-s dhe as në 2 gazeta ndërkombëtare, por vetëm në 2 gazeta brenda vendit. Në shkelje të plotë të ligjit, shitja është bërë pa çmim kuot start i ankandi, por vetëm me çmim të ofruar nga pjesëmarrësi i vetëm Europetrol Durrës Albania dhe vetëm me një ofertë, ku sipas ligjit ankandet nuk mund të zhvillohen pa tregarues, në të kundërt përsëriten. Edhe dy fakte. Deri më 4 prill 2021, para emërimit në Alpetrol i shkarkuar i Flamur Mato ka qenë drejtor shërbimesh dhe zëvendës kryetar i bashkisë Fier prej 18 vitesh me baftjarëzeqjen e Armando Subashin. Edhe pas shkarkimit të tij para 2 ditësh, kompania Alpetrol është mbajtur përsëri nga klani Ruçi Zeqo Subashi, duke emëruar kukullën e tyre Florian Muçaj, ish krye administratori bashkisë Fier me baftjarëzeqjen dhe Armando Subashin, krye koordinatori Gramoz Ruçit në zgjedhje dhe prej datës 3 mars 2021 deri tani ka qenë drejtori ujësjellësit në Fier, ku kryetar bordi është Nikolaj Shneço, drejtori i tenderëve në bashkim Fier. Urojmë që edhe Florian Muçaj të mos përfundojë si paraardhës si Flamur Mato, duke u bërë kurbani Ruçit, Zeqos, Subashit e të fortëve të krimit me vjedhjen Alpetrol. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.